Juja na letë fjallën edhe liderit opozitës ose krahut luftës, liderit kryesor të krahut luftës, a patët problem kërë janë na letë fjallën? Shë që ka qenë një situatë emotivisht në jetë imja ma e ronda. Apo? Ma e ronda se unë indala fjallën mas shumë lutjeve se ishte një fjallë kryqisht jo parlamentare, jo edukative, jo sjelje, e vrasht, edhe unë disa herë luta, tërheqa vreqë, kur e pash që nuk ka fjallu një ndalja mikrofonin, edhe thash ndalje pastaj, edhe thash durt më dridhen aje dhe Fatmir Limaj. Po tha që në rrët parë një fjallor që nuk ekziston fjallorin tim edhe kur të përlahna dhe me miqë, unë nuk ekziston fjallorin tim. A ju tha juve? Po. Pas i janë dole fjallën? Jo, jo, të dalë. A, të dalë? Përfundoj seancat e parë për skejtë. A, edhe Fatmir Lima? Po. Unë ju kanë fy? Fyrjet, unë thëmë fyrjet më të madhe në histori për herë të pare dhe deri tash që të kush nuk më ka bua me shamje. Unë jam pa prind, do me thonë më kanë vdek, nonën nuk e një fyqë, babën i kanë pas 3-4 vjetë. Dhe kur natë temë prek dikush, jam gjithmonë, nuk reagova kur gjo, për më thyrën unë miku me një herë, më së zbrazë sala, e murën fort me të mirë. Fort me të mirë se në qizoshin. Edhe unë më punohen do shta inteligenca fshatareske, a ku edhe une, thash, në Kosovë ka fillu demokracia, sot është ditë shumë e madhe. Se kërkonin për shembul me përjashtu prej parlamentarës, krejtë grupin, po krejtë partine, thash jo, në asë një mënirë.